Për shëndetje, jemi këto, une, Arifi, Valmiri, a ju mërë. Edhe sot loja rodhës është me vojë. Sot e kemi loj, kina me silë qishe, edhe nëse mbjen mu kështo, e hanë Arifi. Dhe më tho, loja, nëse dojna me silë me vojë, nëse dojna me milë, tash aty zgjedhëm na. Nuk pëzgoti ma shumë abetin, më një vesh me këshyrë, a janë njësi. A silë dhe onip, se kam qenë. Hajtë, hajtë, silë, silë. Kam qëtë me silën, kam qëtë me silën. Oh, do në gati! Hajde, unë përdu. Hajde, se kur që një shtetë. A pan me stilë, për shemë? Po, në farë stilë. Shemë, se qatë, se në pa ngri, ngri vojë, a ngri mënë. Po, pëse asë ja pështet e mirë, kërë. Okej. Hajde, të ke, kur shumë me silën, hajde. Që pëllatë. Apo do më me kime? Jo! Për sërë! Jo, nuk është qaj e më një mirë! Supero! Apo me stila, për? Pështetja mirë, pështetja. Prim. Bishma, hajt! Mshoj! Që kjo kone ngrime, a? A, bre! O, qovës për qovë! O, bre, hajt! Sile, tash mili e fëzë në kry. Hajde. Shka e ngu një letën, bëdo da. Daj! Jaaa! Daj, ka dalë, ka dalë! Ty! S'ki qa zgot, s'ki qa zgot. Ufa! Hej, po mu më robe vjen? Bu më robe vjen? Ty, ha, ti këtira. Mo pejlo. Me stila, ti më jone. Qëtë më iqë? Po, hajde, veqëllu. Që bën krama ke vute e bëdo? Së më ta që dhova bil. Bra, bra! Që shaj bole, bërë një palon, bre, pre. Ako t'i kënë qëtë, le, haqë, vitësele shqishë. Qa me bo birë. Sele. Sele, t'i kime sile. Dojna me rokë lëshë edhe pak. O, në Arifit. Të Arifit. Jere që të votuaj, njëra. Hajde. E, no. Në kry birë, apro pak më ngatë. Pa, halë pa, në mështë një vetë, mështë të. S'ki në rëjë më tutë. E, no. Po ju mjohë brëtët, kështë u lojdo. S'kine u e më tutë, jalan. Se... Hajde. Hajde, Elvisit. Mjell, okej. Kujta mjell. Që po për mi, krej. Jere, që është të ka dore. Që. La. Oj, njohën, bre! Shatër! Shofurën! Shofurën e të dhejtë! Sëllë, mërë shesh që gjevote. Ko. Sëllë shishë. Ja, të jo. Ka një parë. Ej, pak e sile. Po, pak e sile, o birë, që më bo. Sëllë, bo. Ajde, shukja. Veshenonë. Thaja. Ja, veshenonë. Prët ka dojnë. Me stil. Mos ma gjyve i lorë, dojnë. Merhez pa. Qënë të mojë, prët. Ufa. Po ti ma shumë më rejë, po më stil se mojë. Kush ka hukë, ko me silë. Ti ta zilë. Shatër. Ma thaj, pa, për që shtë rujnë atë në ditën. Hajde. Pa se shta ka thyrë shumë, më një. Po në ty. Smaë shumë. Se mërë. Në stil. Mjëllë. Jo e mjëllë tash. Ja. Unë është ha duzgi. Ha duzgi. Ha që dy vo me fëtë. E që në bëtë të parë. Ja, atë mjëllë. Me butë bile. Quka. Qësaj dhe? Me stil. Ski qa ko veç fëtja. Pa, sa ma ke. Vajtë i mirës. Një mikser. Ajde. Nga i buja për mojë. O, ma fej. Nalo bre. Hajde. Shumë bre. E, shë përra. Vesh, ty nga për një shtogë sa tjesë. Me stil. Ja, për shtogë, miro. Mus ma bërë fër të jera, vesh vënë, thej. Hajde. Ja, ullë se tjerë. Të në varmirë, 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 të në
se ma kesh. Ja, se të ma shumë vizi të vo. Oh, oh, oh. Ja, ja. Ja, çka e ora? Ja, peço zero. Me një ushur, më ia li frit kë. Ne para zumë ne. Hajde, hajde, okay. Okay. Hajde mëre zot, mos e dal tonë. Jo, jo. Jo! Po të vizit. Jo, jo. Unë e vizit. Jo, ja, çka e votuaj me mirë, mirë. Jo, jo, çfarë mirë mëre. Mirë, mirë. Po se është një orë gratë. Hajde. Go. A do është ti mos më lyhesh, ha? Jo, ja. Ata. Unë sot. Është një fort sojë. Është një fort sojë. Kigau. Çfarë bën? Arifi. O, çish po merr tur më herë. Masha Allah, masha Allah. Sjellë ma fort star se... Sjellë fort. Mutrosh edhe shishja. Mosh ma mil? E, mil su kini qit heq. Qysh? Mil. Ani. Po ti e di olje e. Ullu, po t'hoj. Kapu. Ullu. Ja, ja, bje. Ja, ja, qysh. A të di mu ja. Ullu ti. Ja, qo. Po ani. E, une qo a kit fore, e te. Po! Nalë të vizit. No, qa është? Jo ti, jo. Pani, jo ti. Po, kjo mu më malen. Ano, pa e vizit. Hajt, ne. Ja, hej, valoj bje. Ano, dhe kjo. Hajt. Ani, jo, dhe kje. Kja, nuk është të lerushme. E të lerushme, e të lerushme. Jo, Elvisit e roshok, që rogosht? Ty. Fret. Ja, ti s'ki drejt. Plap. Kës ko drejt, kë nuk ko drejt. Ja, ti s'ki drejt, o shok. Ja, ko drejt, ko. Po gjumi me vojsh, tal. Ja. Ja, mu të qina. Ja, mu me mirë s'me vojnë, aj. Ja, po. Ja. Ve mu unë e mundë çitë çore. Çore ku e mbudën? Unë ty çato. Jo ti ja. Ja, jo ti. Ja. Ja. Ve çato o vallë. Po është, jesh po. Ju mos. Ulë me çato. Valla më shkëso është ajë, ajë du. Çore, çu ti kur të mbroj mua na. Po bir valla, ani ti. Çe ti u shoh. Po kakop. Po pas kakop. Si çamall. Çore bir po shkosh atu ja, çe. Kakop. Po pas ti është, është. Dhe te vuaj ashtu mbrok mua, çto? Bir, fabio, mos e zgat. Mos e zgat, bir. Ani mos e gjibela ose mbron. Hajde, mund mos tani. Ose mbron valla. Okej. Çe pak. Mala kredito. Uhu! E kada kada kube se do ne mos. Non e di. I shova më zot ndje më. Çe? Çe tu gati ana e bomalak. Ani të dal kë. A pet. Edhe mua një ciktin. Mos në dojë. Fos një përre. Fos një përre. Upa, mira e në onë, sëllë. Që përre, ka jë, shë asje, pa u fjetë pa. Që është është? Sëllë pa. Që rëmër për e fëllesht? Arifi. Ama, mosh e pa. Që, mosh, me qëto, me qëto. Me qëto? Po. E pas ke njës me. Dhe mullo, shëq. Hajde. Mo, bre! Qërë! Kadore, ku po shkon ti? Ti ka e njësë, shok. Adi dhe. Bjerë, e bënë najstil. E bënë najstil të bjerë. Sia, nonën. S'po merë hez brej, rame sa diko të atje. Hajde, ashtë në zonë. Vesh sëllë. Kjo është e patë ruesh me. Ah, të bjerë. Po dhona. Ja, bevo. A bevo, ma mire. Klap. E, mori bjerë. E dhe zoj kam, kotër. Ti. Kotër. Bëjt një.
Hoppa. Oh, lea ma prestë. Jo, lea, lea, mu. Vësë kjo arë. Shka, shka. Hajde. Shumë pak me vesel, Hasan. Ty. Mosh ma prestë pak avua. A çka po thu? Avua dhe mjëll. Dhe ja, shko, dyja dhe ranë. Ka të dhe mjëllën. Shë të ma nalë gjithë. Nalë, nalë bënë në bërë kërë. Kukri, kukri, kukri. E mor vesh, e mor vesh. Qyrë do është e tërë. Në fëtyra mos me po heshë në? Hajë. Kushë kërë e? Jajë. Uuuu! E kryta pjerë. Hajde. Ja, hej! Ja, stëllë, stëllë, stëllë. Ku po shkonë në misë, fred? Stëllë e pak. Stëllë, o majmë mërë. Stëllë, stëllë e pak. Dyti ka dhujë, ej. Pse po shpjena në orë rëndë. Bjerë pak e si, në valoj. Hesh është njerë sësëllë. Valmer, ty. Që është ti, këtu na jetë. Ti e ljo dy jemë në shtikëm të dy, këtu ta asë dy. Ani dhe? Një vojë. Heshe bjerë? Që s'jom të... S'jom të... Bjerë heshe, ta këthej. Ishe vojë në... O s'jom të këmë shu. E pëse mua bjerë. Qia në... Vitë, e pëti me thajve dy. Kërkojna, ja, ja, kërkojna, bjerë. Që drejtë, që kërkojna. Pret, kadal, që kjo, bëdo. Njona, ja, ja, që shtë. Njoni, bjerë. I këmër kadal. Arifi, arifi. Arifi e ka o, bjerë. Që kërkojnë, ja, në mërë është? Valoj, arifi. Ta hongë shakri. Ja, pet, bëjë. Ja, ja, kadal, që shtë një mirë. Ja, thejene, që shtë kadal. Spretë. Ja, ja, ose vë Jo, arë gjumë pashë familje. A e nesu ma? Ja, nesu ma la. A ne ka dalë fëtyr jo në kryë? Ani, ani, ani. Uff! Si në kryë, si në fëtyr. Ja, arë gjë jo, sa. Te sile! Ja, ja, ja. Te sile! Hajde, hajde, bjerë. E të bjerë. Sile, po sile, gjyshe. Bumro, ani, u kryë, le. Kënë sile. Ani, ta shumë ti ka më të bërë. Jo, ti mu, ja. Ja, ja, po, se sile. Nuk e le me të thivu, një ar Së nuk si dhe kje për të thivu në që? E, në s'kom vuhe mo, dine. Nuk o mundësi mu vuhe mo. Hajde këtë. Ja, ty s'ka rrë. Ko në vrë? Arifit. Po dhull kje rrë. Ko të... Ko dhull kje... Ne, lemë, përshë. Mu.
Jo, jashtë një në qëqë. O veç e dreni. E kërkojnë. Mu, hajde. A te silo në, ma kërraj. Që, që, kë e silo? Mu mëre këte? E ku? Mu shtu se të dhem. Mu. Ule, kujtë, ule. E, këpë e si e të dhe? Do të mullo. Pre të ljo. Ja, ke kërujtë. A se në fund të ua, tani. Sëllë josh. Sëllë, sëllë. E shma fashtë. Ja, ka marrë nëse që ke drejtë. Ajde, ajde, ajde. E, të cësë biret. E, morë opje, në zbajile. Që e bje po të sile, po pa të hova, është. Ja, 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 pje më zbajile. Aaaa! Ajde, Varnes, kam e dvot bje. Ta shtë kam e dvot bje. Kam e dvot bje. Po, po, po. Shtë një qështë një. Ja, ma më një ovejtë. E, u kri një oja, që të përfëndës? Jo, kërë një oja, stop, stop, stop. Ajde të përmbjë. Ajde. Ajde. Vesh mos të mprejt. Ne jemi... Mos të mprejt. Tre klushat jemi. Pra... Kjo klush i mal, i mesë. E, që e mi. Pak ma i mal. Në më thonë, loja, loja përfëndën. Ajde më thani se, loja është mirë. Shemi në lojë në rotës. Fa! Magic.